Збити, Фемі, пінгвіни, де шопота. Чти, Фемі, все наравнили. Пираты. Киша, Фрикси, сын ты там рей. Если та шофа не сын, та шофа ты. С мами же меня, мазу мунда та шоф не ест. Сон их бастион, юн хэр ви, под мунтием чек низит хэр, бэ мамы бастион чон. Кон гряс хэ, юк шилд прдишим. Куришна не гляс та катер, уне та кова на ругата. Дэ прчафуам, на мал шум та мал. Ai na pyeti se si veni me mësime dhe na tha në fund të bisedës tonë ai na tha që ti bënim shumë të pala prindër. Dhimbjen që na shkaktovi, vdekja e vësit tonë dashur shokut tonë Veroxha. Ti të rojë thellë. Ne këtë dhimbje do ta kthejmë fortë. Ky është betimi i gjithë rinisë dhe i brezit tonë. Ne sot kemi të ri. Por edhe atëherë kur flokët në e sbardhur, nuk të darojmë këtë ditë. Do t'ja lem të rashëgjim brez pas brezit, fëmijëve ta, nipër dhe ndesha, kujtimin e ti, dhe do të vazhdojmë rrugën e ti, ashtu si që punoj dhe luftoj dhe. A i do të roj në zemrat të dona dhe të fëmijëve tanë, si do t'i themi ne fëmijëve, qëpa do t'i themi atyre kur të shkojmë në shtëpi, që e presim e ma u zazin e në verit. Në tribunë për një majë. Nuk e besoj që ka tek shokë e ndërhoqë. Kam kujtimi në vidi 1969, kur më ka dekoratën heroj punë socialiste. Më kapin për qefoj, edhe më tha ta majsh me nërë. I premtova që do punoj, do shumë fishoj forset e mija, që zbatoj çdo gjë që më nga konë partia, edhe porosit e tuja shokë e ndërhoqë. Êshtë e pa mundur të mbajnë, lotët. Ne lindëm në epokën e nëvejnë, dhe betohemi se do të mbajnë gjithmonë të pastër të epokë, se vetëm kështu ka kuptim kjo jetë. Zemra dhisit tonë të peshur, rëmë thotë, re bashkë me zemra tonë, re me zemrën e gjithë popullit. Ai në la partia të fortë, dhe partia në mëson që dhimbjen të kthejmë në fortë, dhe ne betohemi se do të jemi të fortë. Do të dim të që më lashtë, flamurën e marxizm-leninizmit, ndërtimin e socializmit në Shqipërinë. Ne betohemi se porosit e qmuara që në kalën shukon verë do t'i qojmë dhe do t'i zbatojmë. Në jetëm kohë sigurojmë partin tonë se kufit tonë do t'jenë të paprekshëm nga çdo armik. Shoku Enver kam poshtër shekujt e skaluarës dhe ka vënë rrugë të mbarë shekujt që vinë për rininë për breza të antarëshme. Shoku Enver e njojta për të parë në erë në vitin 1987 kur a ju u caktua profesori liceu të Korçës dhe vazhdoj për pintarin e ti jërë në vitin 1920 kur a ju përashtua nga liceu Korçës si njëriu i padëshërua, me vajtën e ti në Tiranë, me pullin e ti, me përpjeket e ti, mundit të realizoi qëllimin për të themeluar partia. Kur e mora dhe ishën ashtu, thashun, nuk besoj thashun se ka shkuar shumë. E, a i ka shkuar, po, për që për mua, unë e kam zemë të ti me gjallë. Gjithë Shqiprinë e ka të pukuar. Dhe emri e tia nuk harrohet. Kur? Ja. Unë e kam qarë me të tia. Unë e kam qarë shokën e me. Se në ka matur, ka matur Shqiprinë të tarë. E ka të bukuruar. Në vëndë ka tia. Ne kooperativistët e bajzës jemi krenarë që majmë emnin e uhecit tonë të dashtër shokut e ndërhoxha. Tri erë reshtë ka arë në kooperativën tonë. Na kalan korosi të mlaja, ato korosi ne do i kemë kujtim ne dhe breza tonë për tanë jetën. I kena vun jetë dhe do i vem jetë brez mas brezit, të në zorën kufitare